Drejtësia shqiptare ndodhet në pikën ku publiku nuk e beson më. E për këtë, sipas ministrit të drejtësisë Nasim Naço, jo vetëm duhet menduar për të promovuar gjyqtarët, avokatët dhe prokurorët e ndershëm, duke shpallur një të tillë si njeriu në vitit, por akoma më rëndësishme, gjithë sistemi duhet të preket nga reforma urgjente. Për të ndryshuar këtë realitet kemi kërkuar reformimin e gjykatës lartë, e cila po përballet me një numër çështje të mbartura rreth 10.000 çështje penale dhe civile, të cilat janë mbartur ndër vite dhe arsyeja kryesore e kësaj mbikërkesë është që në praktik palët ankimojnë çdo çështje para gjykatës lartë, sepse kjo gjë lejohet në rregullat procedurale ekzistuese. Reformimin e gjykatës kushtetuese. Reforma në gjykatën kushtetuese vlerësohet si prioritare, me adresimin në çështje që lidhen me emërimin dhe kualifikimin e gjyqtarëve, procedurat e përzgjedhjes tyre, organizimin e kësaj gjykate, vendosjen e afateve të arsyeshme për shpalljen e vendimeve të tjera. Reformimi i Këshillit lart drejtësisë. Reforma e Këshillit lart drejtësisë është prioritare në vizionin e Ministrisë së Drejtësisë për shkak të problematikave që lidhen me përbërjen, statusin, rolin anëtarëve të Këshillit lart drejtësisë, emërimin, transferimin, procesin e vlerësimit të gjyqtarëve, por njëkohësisht shmangen e mbivendosjes së dy inspektorateve të Ministrisë së Drejtësisë dhe atij të Këshillit lart drejtësisë, si dhe harmonizimin e tyre PCO dhe me kontrollet përbashkëta. Reformimin e zyrës së prokurorit të përgjithshëm. Vëmendje do t'i kushtohet edhe reformimit të këtij institucioni, ku ndër të tjera prioritare do të jetë forcimi i kompetencave dhe transparencës së Këshillit të Prokurorisë. Pro reformës ishin edhe kreu i gjykatës kushtetuese Bashkim Detja, kreu i gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori dhe zëvendës kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë Elvis Çefa. Në këtë kuptim, të gjitha reformat ligjore apo kushtetuese që shërbejnë dhe së drejtësisë dhe njëkohësisht dhe rritjes besimit publikut te drejtësia duhen inkurajuar dhe mbështetur. Prandaj në këtë kuadër sigurisht që ne kërkojmë që të thellohen reformat, të vazhdojnë reformat për të riparuar problemet dhe tmetat që ndeshen në sistemin e drejtësisë, kërkohet bashkëpunimi më i ngushtë me partnerët tanë ndërkombëtar, me Bashkimin Evropian. Çdo kontribut për të ndihmuar gjykatat që t'ua bëjnë jetën më të lehtë njerëzve, të cilët përballen çdo ditë me to, do të përkrahet fuqishëm nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Këto deklarata u dhanë në një takim të organizuar me rastin e ditës kombëtare të drejtësisë, në të cilën u bën bashkë si çdo 10 maj emrat më të spikatur përgjatë viteve në fushën e drejtësisë.